Rinovimi i rrjetit e kurullor, mjaft i dëmtuar në dekadat e fundit, po vijon me ndërtimin e segmentit Durrës-Tiranë, si dhe linjës së re drejt aeroportit të Rinasit. Nga një vëshkim i bërë nga Adrianet Televizion, këtë fillim muaj në teren, shihet se ka nisur shtrimi i trases në punime. Linja mes dy qyteteve më të mëdha të vendit nis në stacionin Hekurullor të Durrësit dhe përfundon në kilometrin e 34.400 metra, por jo në hyrje të Tiranës. Ky ndërtim do t'i përkasi një fazë të dytë. Për të arritur në stacionin përfundimtar, pranë bulevardit të ri të Tiranës, nevojitet edhe ndërtimi i 4.7 kilometrave të tjerë. Linja që lidh dy qytetet është ndërtuar në vitin 1947, por në mungesë të standardeve dhe si pasojë amortizimit, ishtë dëmtuar së tepërmi. Stacionet e kurullore të kësaj line do të mbeten po ato që kanë qënë, Durrësi, Shkozeti, Sukthi, Vora, Kasharit e Tirana për pasagjerët. Godina do të ndërtohet kritësisht e re, ndërsa në Maminas nuk do të ketë ndales të trenave. Projekti hartuar nga kompania greke parashikon që segmenti Durrës-Tiranë nga 65 minuta që ka qënë do të jetë në 22 minuta deri në 25, falë mundësive që do t'i japin trenat e linjës së re për të ruajtur shpejtësin deri në hyrje të stacioneve. Shpejtësia e përllogaritur e trenave në linjë do të jetë 120 km në orë, por realisht ato nuk do të kalojnë në 80 km në orë. Linja hekurullore do të kryhet me trena që lëvizin në të dyja drejtimet dhe numri i tyre ditor në linjën Durrës-Tiranë do të jetë 7. Pas linjës Durrës-Tiranë parashikohet rinovimi i linjës Vorë-Shkodër-Hani-Otit-Kufi me malin e zi.